E, s'na gjithë njëri. Herës tjetër lidhe ka posin, ta kesh ta mbush brenda shtëpisë dhe kapësh në shtëpi se ka kollaj. Po nesër ja qite më nëse nesër vjen në shtëpi unë atë po. Po ka posi kapet o direkt aq. Kisha. Po më iku o vlla se kisha me ndor telefonin me Po po ndor. pse ka më para ta shohim ne bu. Je po nuk duket na drita, ora është errësirë këtë, shikoj. Nuk Po, miro, ndizet ka- drita parë. O pronaro, ka Më po shkruaj. një pulë, ka po o një Më pak, o shkruaj, një kisha të them përgjigje patok. pastaj. Kap një gjë, vlla. Po mira do ta kap vlla, ja një sekundë. Këto të hanë, Çuna ju rujt zoti po. ah, perdi, më. Në kërkim të ka poshit çuna. Pat! Pat, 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 pat. O qysh i ka pat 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 pat. Po e Franco, po ti në Vlorë jeton? E vlla? Në Vlorë jeton? Po në Vlorë, vlla, në Vlorë. Ku e ke afër këtë Alban Grenin? Pronari se Po i ka qive motrën, Po klevisin ditë. i qive motrën ikën himarë valla me ka posh. Po qa të bëjmë iku muti? Po jo mos ta qe. Po nuk do kapësh mutin, do kapësh poshin ore. Vetëm që kam ndërruar tani shtëpinë dhe nuk kam gjëra për dënime se. Po valla, lere telefonin në cep aty dhe kape se s'e kap dot me një dorë. bër. Se mos të bëjmë valla, dënime janë o tani s'do futemi si të bukur këtu valla. Po ta kap, ta kap unë po. O Franco, këtu janë qyfyre o vlla. Po pa Sinqerisht. unë e di po. Jo, e kam që kam ndërruar shtëpinë tani dhe jam çik keq te kjo shtëpia se po merrem me plaçka. Dakor për atë pjesë, po për këtë që thon njerëzit, o vlla, u shiko ç'a bëri, u shiko kështu, u shiko ashtu. Ka shumë Ose të hidhi misër, huaj. hidhi misër, hidhi misër ka posh ta fare, fare. vlla. E kapi si humor. Lua, E kapi. vetëm me qyfyre, me gallata, me humor. E kapi në e motra e kapi. Pare! E ka për patën ai, e mbyti i qyro. A, vazhdo, ja, ja. Nxire, nxire, nxire. Sa e pas ka shokën e... E mbyte, o valla, e mbyte për zot. Qa të se Lere më të gjinat, vrap? lere të gjinat. Lere, lere se e mbyte, o burr. Pat brenda ande. Lere se e mbyte, o burr. Po prona, qa kujtoj ku ja shtire për koke? La pata. Po që më vrap? O Lulu. Më vrau. E si ja, o babale. Më E vrau. s'ka pronari të nimët, ja kari. O glog. Lin, që s'ka të ranin, pronari që ka nona. Ej, La pata. E, la o pata. me tap qafën e patës, jo kështu e. Tu me shprej qafën e patës. Po, në, ne, mo. Po sa Hajde, qa të nimi do bëjmë tjetër, ha? Se kjo loj, E, gjë këtu. Kjo loj iku, po, gjë çik. Merë në i birrë ndarë aty të shtëpia ti, mos rri thatë, o vlla. kam lekun. Kisha lek sot se do kisha marrë. E, rasti 1500 lekë bën, 1400 lekë bën 100 lekë lek bakshish. Po e vlla, pronari është në fillimet e tija, mos e shiko pronarin kështu e. Dale. Pronari është akoma dhe mjekra. E ka një tren nga Europë, thotë. Ja do vinë shoku im tash do të gjyjnë tren direkt. Ne çfarë do ta bëjmë tani? Pronari do heqi gjysmën e mjekrës. Po, Oh, Gjysmën. Ti Franco i që të gjithë. Po, faleminderit e zemër vllai, të rujt Zoti. I shtof Zoti e A oj Pablo. Po pse që Po se mendoj, unë mendoj të heqi gjysmën tjetër. Jo, jo, gjysmën, gjysmën, të rrimë gjysmën. Okej. Ha, po unë Po Franco çfarë do bëj? Franco, Franco atë kërcej Van Damin. di unë, Franco, se di unë. të kër... Kura mos Ti u se di, di. bëni vetëm like. Zotin se di. Leku dhe muri, o Franco. O Franco, leku dhe muri. Glock. Po jam në shtëpi këtu unë, atë kam ndërruar shtëpi, atë po i thoja edhe këtij edhe. Jo, po s'do bësh zhurmë, o zemër. Do kapësh lekun dhe muri. Në Jo, kokë. nuk është me zhurmë, është me kështu, ço lekun e bap me kokë. Tre herë, ti për fillim. Po e kape tre herë e ke kapur. Urdhra. Shumë mirë. Me avion o Franko, ti pronare Franko. Ok, o çuna po shpërndani live-in. o. Mirë la. Hape. Hajde. Valje. E, po Po, si fituam neve. S'ka shanse që të fitojmë ne, po po fituam neve. Avion. Ke dhe ka shanse, se s'kemi njëri tani. Avion fi një avion pa bali, apo jo? Veta, valla, shpërndani Po. live-in. Po jo, ne një njerit njerit. Unë do të gjuaj ty babalja Frankos për shembull, ose babalja ty unë Frankos. Ne po e, një njëri një tjetri. Po, po. E si më gjithë, o Okej, çuna, por- gjithë, gjithë. Prit, prit Po më vonë. çuna, të gjithë vetëm me like, të Çuna, gjithë hajde. vetëm like, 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 Tre piksa, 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 tre piksa. Na duhet tre piksa se s'bën të gjithë. Çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca. Pazin, tre piksa, tre piksa, everyone tre piksa, tre piksa, dhe zemër një piksa të lartë. Bëni çik gjithë zemër një piksa të sipër dhe follow të gjithë. Çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca. Pastaj pra më vonë, u blok. Tre piksa, gifti parë dy, gifti parë dy, gifti parë dy, gifti parë dy, tek gifter dy, çuna droga sagra. Tek gifter dy, tek gifter dy, tek gifter dy. Ecën ai kur dyshin në motor. Në lojë se nuk i dihet dhe Ishte o në çuna. Gjenda. Pazo. Tek gift her dy. Vazhdoni, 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 vazhdoni. Lushnjari, o çuna, tek gift për dy çuna, tek gift për dy. LGK. Vazhdoni çuna, vazhdoni, vazhdoni, Të vazhdoni. gjithë në lojë, o çuna. O Pablo. Çuna mos u trembni në ato pikë, o çuna se s'janë shumë. O Korça o trujti. O Albanez, o çuna, futuni të gjithë na pak, o bad boy, të gjithë na pak, të gjithë, të gjithë, like, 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 like. Si të Gabi, tamam si të Gabi. Të gjithë në Burra lojë. goca gra. Çuna, më Të ndihmoni çik gjithë në lojë, çuna dhe goca, të gjithë në lojë, të gjithë në lojë, të gjithë në lojë, të gjithë në lojë. Nëse kena një pikë hidhi në në herë dysh ose në herë tres. Se dy fishohet, tre fishohet. Kështu më 100 pikë janë tre. Tre veta, vetëm me like, o çuna, ecim me like. Ja, do na hapet. Tre të katroj, çfarë adrese është, olla? Gjithmonë gjallë Bëni gjë. 3 4 bashkë. Sa e moderator, olla, komento çfarë adrese ishte. Po Denis, trujt zoti olla. O Alex. Hajde gjithë na pak, o çuna, gjithë na pak. Të gjithë në lojë, çuna, të gjithë në lojë, 10 10 pikë pikë, njëri. si ka 10 pikë na 10 hapet pikë, çuna goca, X3, çuna edhe goca, plas. çuna goca, çuna Edmond goca, Sina, çuna goca, pikë, çuna goca. pikë, 10 pikë, Tre 10 pikë. piksa everyone. 10 pikë, 10 trëndafil 10 pikë. Edhe katër o Edhe 5 pikë. U rujt zoti, bravo. Bravo çuna, O hajde ta çuna, marrim lojë, çuna vëllezër. Çuna mos na lini. Më ndihmoni, Vera, Gjithë Kobe. na pak 153. Unë jani për tre, jo në motë, bëni gjithë bashkë për tre, për tre, për tre, për tre, Ja për se tre, po të për tre. bëj që ta ashtu bllokun hiqen. A kemi dorezë gjone Pablo, kemi dorezë gjone kush mori dorezë i parë? O çuna na pak gjithë. Bëj prapë. Mori ti bojga, bojga mori dorezë i parë? I ke tani E unë. kemi, e kemi për tre, e kemi për pazin, tre. po bëjmë Tre prama. çuna, të gjithë në Gjithë pikë lojë janë për tre, 300 për tre, për tre, për tre, çuna, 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 zgjidhën çuna, në çuna. Vazhdoni, vazhdoni, bravo, edhe pak, edhe pak, Për edhe tre, pak, o edhe çuna. pak, o çuna. O çuna, ndihmoni dhe Unë bravo. të një lojë, o Okej, babalja hidhe kena dorezë, hidhe tani, një hidhe tani dorezën, O hidhe tani Vera, dorezën, o hidhe Korça, u rujt i madhi dorezën, hidhe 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 dorezën, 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 dorezën. Çuna për 3 për 5, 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 o hajër, bozin. Esim gjithë. Hajde, hajde, Çuna hajde, burra goca hajde, ka për hajde. 3 për Dorez, 5, për 3 o për çuna dhe 5. goca, Po Pablo, dorez gjithë bashkë. Çuna mos e lini. O çuna, ma meni një lojë të marrë një avion. o. Ma meni një lojë të marrë një avion, nuk ka vëllezër. Ecim Një gjithë. lojë. Ka mundësi, ka, ec, kush ka mundësi, ka. Vera, për një zoti. Ah. Faleminderit e u rujt zoti të gjithë. S'ka problem, pa hajde. Do e bëj dënimin. Çan do pasu kujdes fundi se nuk i dihet është. Pa fund për të gjitha, o, respekt. Çuna, po hajde pushore profe se na lodhe. O, Niku, Na i ka dhënë Ore vlla, O çuna të gjitha, o, ecim. na pak. Rujt i madhi. nuk më del emri, o top e katrosh del emri vlla. Ecim gjithë me pak, me pak o çuna. Po çuna, hajde, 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 hajde. Ruani pak fundin, nuk kanë vëllezër, mos e lini lojën, mos e lini lojën. Jeni 140 veta, Allah. Në ne motën ndihmoni. Është përblef zoti të gjithë, ndihmoni. Me çfarë kemi? O Niku. O, Po çuna, se kemi me dënim. Ka mjekre ore, o çuna. Kush Si ana burra goca gra, nuk di ana. Ta ndrojmë. Kush ka një dorez në fund? o is Lojnate, hajde o çuna të gjithë, ore, jeni 140. Një dorez në fund, o vëllezër, se na ndihmon ajo doreza. Sore. S'kemi fituar asnjë lojë ne vëlla, është lojë e dytë kjo s'kemi njerëz më. Hajde të gjithë, o vlla. Hajde bëhuni 4-5 veta bashkë, bu. Okej. 4-5 veta bashkë. 4-5 veta bashkë ja marrim lojën, ja marrim lojën, nënë e motër, ja marrim lojën. Ecim 4-5 veta bashkë. O Niku, Rosho, vlla, ju ruj zoti familje. Nëse nëse konçin 10. Na kemi dorezën në fund? Nëse konçin 10. Kemi dorezën Kush ka për burra mundësi? goca gra? Bëre like Ore, se pronar, avash ose po kap lekun tjetri, ki çik respekt, mos bërtit. Po çfarë shko si u bëra unë? Janë Pastroj edhe çik të pastroj se s'e ke pastruar mirë. Ikë, s'bëjmë që thërështi se që, lërë të rrinë kështu e. Jo, jo, pastroj atë krahun që që hoqe. Është. Darrue mu ba. Ue, qa jam bërë unë kështu, re, ati. Hajde, hajde, lëshë të në qatë bëjmë. Kinez, parat që fiton ane ti kinezi bëfsh ilaçe, që se jeton akoma. Nëse Jo, jo, bëfsh qa mirë. I kap do të e bërën kokën gjaku i qif janë. Pronari i Vlorës. Do të vjen pse pronari. E, sa ta kapësh njerëz se pastaj edhe duhet i gjesh kohën. Se kap do të në në. Ore, shiko lekun, edhe tak, afroje kokën. Ha? Ore, çuna mos qesh. Një. Ja mos qesh, po kështu si jemi bërë. Një, baba le numëroj sa edhe ka kapur. Pa mos qeshin këta valla, si jemi bërë ne të dy ne jemi bërë si Baka me zezë. Flitit shqipja të më Po, fli se po, ti shkove çuna. këtu ti do lek tjerë. Ja kanë këto jo bale. Do të hash tjere, do të pish tjere. Hajde këtu, hajde. Hajde këtu, përshëndeti këta këtu ja. Përshëndeti këta këtu, do kokrat i largë. Nga, përshëndeti këta këtu, hajde. Thoj ciao. Një kon leku do. Ue. Marrin poshtë. Marrin lekë. Ja ku kemi. Qes ku Zoti e shikon. E, maçja është në shtatë. Bëjeni për maçën, e kemi për Dorezë, dorezë në në modë. E tre, o çuna, me dorezë, ore. Po çuna, Dorezë, dorezë, çuna goca, çuna goca, çuna goca, dorezë, dorezë, dorezë. O Micaela, o çuna në dorezë. Të gjithë tek doreza, çuna goca, çuna goca. Në dorezë, çuna dhe Kush ka dorezë në fund, o çuna? O Klajdi. Gjithë në lojë, gjithë në lojë. Gjuni këtu për tre, gjuni O për tre. Micaela. Dorez gjithë, gjithë dorez, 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 gjithë dorez. Dorezë, çuna goca, dorezë, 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 Një dorezë, dorezë dorezë, në fund. dorezë. o, U bë njësh. Po mos po mos gjinje njerëzit. U e ke Pablo, apo s'e ke? u Glok. Të gjithë në dorezë, çuna dhe goca. Dorezë se ka dorezë prapë. Sa lozim ne. Ata ikën hyra, hyra. Në dorezë, çuna goca. O Pablo. X3, X3, X3 të të O për njësh. O babale, po një lojë, O se bre vllai. S'na me lumi jo. E di, e di ose e pasha të emrin e di çdo gjë Kini që çik pëlqen. kujdes fundin. Bëjeni për maçën nënë e motër. Miqua A kemi im doreza nuk tjera duhet ne? rruhet. Miqua im nuk duhet rruhet. Po, po, të mbauti. Të gjithë bashkë, o çuna. A kemi dorezë tjetër o vllai? O çuna dhe goca. Kontrolloni një herë kemi dorezën. Gjuni nënë e motër, mos gjuni kundra. O çuna. Qa kujton ti dhe po të fitosh të lojën ne këtu jemi 24 orë dhe sa të rrosh mbyllën Kush macën. ka një Po do dorezë vesh ti. në fund? ore? Kush ka një dorezë në fund? Çuna dhe goca, futuni në lojë. Po vlla, hidhe në 30 sekondin e fundit dorezës. Na pak gjithë ore. 20 sekondin e fundit. Futuni në lojë, Ka çuna dhe pa, ka goca pa. se na mori lumi. Mos më li për zoti se gjëna maçja, e, gjëna. Gjëna maçja. Ai gjuna macja, tha filluan tha, e pijë sa mos. Po më e, po mos e bëni kështu, gjë çik gjë. Ti pronar nuk do të thosh gjuna macja se po ti gjuna macja nuk e bëj këtë dënim. Kështu që mos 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 bëj tash këtu rolin e Po ata viktimës. ama të pimë, jam. Jo rolin e viktimës, lutem. Lutem rolin e viktimës jo. Ku do gjej, s'kam bërë asnjë lekë. Ku do gjej, jam Am qif shkos, kënda kort, do heqësh vetë aty lere macën. Çare? Futuni, o babale. Foli lojës dorezën, o vlla. Foli Po lojës. jo, s'na më Hidhe loj jo. dorezën. Hidhe dorezën në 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 sekondin 20. Po s'kam kush të më gjuj mua burr. Po eri, o çuna dhe goca futuni në lojë. O babale se do shkojmë prapa ndje. Po të gjujnë apo se di të gjujnë. E, o vlla, o vllezër. O vllezër. Futuni në lojë, çuna dhe goca, futuni në lojë, të gjithë bashkë në lojë, të gjithë në lojë. bashkë. Bravo! Të gjithë bashkë në dorez, mos më lini. Në dorez, në dorez, Mos më lini. Mos më lini, nëna shikoni një. Në dorez, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, në dorez, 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 në dorez. Po jo re, o vlla, po mos i dorez. Vazhdoni, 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 vazhdoni. Do do sniper, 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 do sniper. Ore, o, o pronar, o pronar, o pronar. O pronar. Mos hidh re më herë tjetër, ta thash edhe që parë, mos hidh re kur jemi me dënim, o zemër. Bravo! Klaudia, ti shtoft zoti! 5 aviona vetëm pronari Vlorës! 5 aviona! 5 aviona! O avioni. Gjondi? Faleminderit. U rujt i madhi Zot u dua shumë, të gjithëve. Edhe avioni 5 aviona tek vetëm pronari Vlorës. Do ni hidhni tash apo pasandaj? Po po kur mbarojmë lojën, po gjë këtu tash. Kur mbarojmë lojën. Ta thash edhe që parë kur edhe re, mos hidh re vlla kur të luajmë me dënime, se si shoh pikët o vlla. Unë s'kam telefon tjetër me pa pikët ty. Tani po që Dreka është, jo dreka. Po, kush më ka një avion tani? Ti ishe kot, nuk e di unë, babale jo, me këtë flas. Jo, me dënimin. Po ti jetë për kot, i ka fleta gjumë, u dal fare. Si isha kot. Ty do ta gjoj jo, pronari një avion. Nëse ju bëni si doni, nuk e di unë. Jo, vlla, po unë kisha me dënim, do kërceja, po valid Jo, Jo. E, nuk e di, unë fol me këta. Tore, po këti pse sa këtu, sa këtu të gjatë gjunim këtë, profesor. E po i po thuti, o shoku. E po pesë aviona mi keni mu. Masi na kamë të koka. Të gjithë, dhe harrosh edhe syt. Dale pak, dale pak, o babale, dale pak. Ha. Dale pak. Nashi, neve tham... O vlla, gjo këtu, gjo këtu. Gjo pak këtu, gjo këtu. Mirë që po të pranoj lojën, se hodhe re re. Është hera e dytë që them mos e hidh re. Po ta pranoj lojën, po them do të gjuj. Po tashi mos më bëj port. Tashi do lush apo s'do lush? Po re është pjesë e lojës, po ore do losë, po po ta. Ore pjesë e lojës është po luaj me dënime se nuk e të luaj ti këtu me mua për për kampionat. Je duke luajtur me dënime, e di që është pjesë e lojës, edhe nuk po luaj me mua kush po fiton 3 me 2 e karin pit loja normale, e kupton? Je duke luajtur me dënime. Po po them maçin, jo të gjithë se nuk e rruan se nuk rrin maçi. S'ka gjë, lëre macën, lëre macën, do heq vetë të dyja. Ja. Një, një. Ja të dyja si shqipe no. Një, një, jo të Okej, një herë. Hape. Hape. Ha. Hape. Ka gjë lë ta hum, hape një lojë. Por edhe atë e kishe humbë ti po hesën edhe rena e bënë me hile lojën, pa hajde. Po çuna jeni që. Ka, nuk ka, është pjesë e lojës së vëlla. Share live-in të gjithë çuna dhe goca. Share live-in të gjithë. Ju çfarë, nuk thash jo. Share, share. Po ku ja avioni ti, po i go çfarë do merrem unë. Çuna. Share live-in të gjithë çuna dhe goca. Share live-in. Ka respekt për mua. Share live-in gjithë. Ata ata me sa e me sa aviona e ke këtë ti? Po çuna një sekondë, çfarë do ta bëj unë se edhe unë për të. Ore po Franko, o babale. Se po ti jepi dënim Franko sa ku di unë tash po Franko jepi. Në parë valla, se unë s'përfitoj asgjë. Po jo çfarë do të ti themi valla. O valla Franko se ti po bën po një avion do ta marrë këtu para. Ne po ndjemi si të çfarë dale Po pronar gjë më gjë. Na para një avion ta marrë ky valla. O shoku, një do ta marrë ky valla, ato katër avionat me ti valla. Marri edhe ky në gjë. Okej, në rregull, katër avion ja gjën pronarit, një avion ja gjën Frankos. Po. Dakor. Tani ça dënimi do bëj Franko vëlla? Jepi ti valla, ku dëgjon? Ore, kena i spec djegësa, na një qepa, na një hudhrën. Çuna, kush ka respekt? Kam, për zotin, se tani kam ndërruar shtëpi, s'kam, mos një kohë. Po rri me po, po, jeni tani se i kuloja kot. Unë kam vetëm dhe tre aviona, sa kam. E vlla, ore po. Foli lojës, foli lojës ti vlla. Kam se. Vlla, do rish, do rish koka poshtë këmbët lart 2 minuta te muri. Të vete në pistë të kurvës në pasaj. Ehe. Po nuk vete me 2 minuta, o vlla. Hajde, hajde ta marrim lojën, o vëllezër, hajde ta marrim lojën. 7 lule. Hajde atë me me lehun, pra, apo s'do mirë ose. Hajde se un kam për të marr Un kam për me dy me kokë poshtë, këmbët lart. Hajde, o çuna, na një lule për person. Kush ka na një lule? Bravo, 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 Edhe bravo. Do të o Franko, po fitove ke një avion, e kupton? Po humbe do bësh atë. E, e, po unë e kam me vetën, unë kam dënimin që kisha. Po, ti ke dënimin që kisha me vetën. E, bravo. Do me thënë ju, vazhë më vllajt, më thoj. O çuna, futuni në lojë të gjithë bashkë, të gjithë. Mos të gjithë në lojë, o çuna, të gjithë në lojë, të gjithë në lojë. Çuna, për dy, çuna goca, çuna goca, çuna goca, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, gjithë lojë, gjithë lojë, gjithë lojë, çuna goca, çuna goca, o Silvia. Sri do 2 minuta do vetë Okej. Do pi vezë, do qa vezë dhe leshi të pajde gjithë. Çuna le dale i vetën pronaro me nga dale. Dale. A, që i bëra vetë. Hajde, Falja, Igor Aneti falja, do pse? A do mi fali kjo avion atë? Atë vetullën e prerë, i që fare. Unë do rri një, do t'i shiro por është vdiqa, vdiqa. O Nisa. Po po vdiqe, vdiqe nuk ka problem, unë të premtoj, Franko. Ore, gjoni këtu. Të premtoj, Ju që komentoni këtu si një dy, falja. Po vdiqe do të vinë Gjynah. varrim. Rob të shtëpisë tani e tutje e keni Do bërë. varimi, do varimi. Blogër. Jo do të Ne jemi të lutë për këtu, ty falja gjynah, s'të gjynah, atë gjynah ty. Shko ndihmoje më shoku. Mos më hajde këtu më të lesë gjynah. E, po dale ti bëjmë dënimet njëna një, njëra Jemi një. të bërë lojra, se mi tu, nuk kemi të pra. I ko i kam shiro, po. Hajde ti bëjmë dënimet njëna një, ai një një Vazhdo një tjetër. programin tënd ti, Pronaro. Ora Alex, ora zonja. Po vlla, po. Është. Ja si mbeta unë tash, si mundi pas këpuce këtu ja. Ja do e vetëm. Dare ta presun.